Si të veproj, se më është lodhur shpirti, nuk po e shtyj dot më jetën, kam tentuar të jap fund jetës. Motër e nderuar, duhet kish parasysh që jetën na e ka dhënë Zoti. Dhe Allahu i lartësuar na e merr atë kur të dojë. E rëndësishme për ne, si njerëz, është që të jetojmë ashtu siç kënaqet i Madhi Zot. Motër e nderuar, çdo vështirësi që has në jetë, duhet kish diçka parasysh, që ajo është kalimtare, do të kaloj shumë shpejt. E ardhmja do të jetë më e bukur. Prandaj, ki besim, je optimiste dhe shfrytëzoj shanset që t'ka dhënë Allahu i lartësuar që ta jetosh këtë jetë ashtu si çdo në Zoti. Angazhohu me gjëra të cilat të bëjnë dobi në jetën tënde. Angazhohu me familjen tënde, angazhohu me lexim, me dituri dhe je fort, sepse vështirësitë nuk zgjasin, kalojnë shpejt. Allahu ta lehtësoft. Amin.